Janë dalë mi pak te alkooli tani, duke qenë se ju përmendët që është një nga shkaktarë faktorët e riskut për hipotencën, por jo vetëm, edhe për shëndetin fizik, edhe për shëndetin psikologjik. Ka disa mite dhe i dëgjoj shpesh që disa njerëz e nisin herët në mëngjes, pra esëll, ditën me një tekë raki dhe nuk na bën gjë. Disa komente që lexova në statusin që kishit publikuar dje për alkoolin në Facebookun tuaj, ishin komente të tilla që gjyshi im ka pirë çdo ditë të jetës gjysëm litri raki dhe ka jetuar 93 vjeç. Tani më thuaj pak, është mit apo jo dhe është e duhura? Po këto quhen përjashtime, nuk kanë një gjë të jashtëzakonshme. Ka përjashtime të rast. Ne kemi njerëz që kanë pirë në moshën 14 vjeç duhan të rjetër deri në moshën 105 vjeçare kanë jetuar. Kjo nuk do të thotë që duhani është i shëndetshëm. Absolutisht. Pra, nuk është e thënë, këto janë raste përjashtimesh. Që do të thotë, nëse gjyshi i tij nuk do pinte atarakin, do jetonte 120 vjeç. Nëse ky personi nuk do pinte duhan, do jetonte 150 vjeç. Ne kemi njerëzit me jetë gjatësi më të madhe në botë, të cilët mund të jenë për shkakun 140, 130 apo 125 vjeç që kanë jetuar dhe nuk kanë konsumuar alkool. Kemi shumë njerëz që jetojnë sot, të cilët janë në moshë shumë të lartë, pra në 85-90 dhe nuk e kanë konsumuar alkoolin. Pra nuk është determinant. Ai nuk është një element, mund të themi, terapeutik. Sa do benefite të vogla në përqindje që kanë, duhet të shikuar në tërsi. Alkoli faktikisht, thot në, si pas organizatës botërore shëndetësisë, vret 3 milion njerëz në botë nga konsumimi alkolit. Si mund tjeti shëndetshëm alkoli, vetëm në logik të mendojmë, pa hyrë në studime, si mund të rekomandohet kur ai nuk rekomandohet për fëmijë, kur ai ishte ndaluar për adoleshentët, kur është ndaluar për këtë moshë, apo edhe për problemet e moshës të cilët janë të smurë. Pra ai është një lëndë toksike. Sepse pirje ti nuk është thjesht më dhëm koka, më dhëm barku, apo kam të vjedha në një moment, po skakton sëmundjet më të frikshme në trup. Sepse pasi gëlltite, duhet kuptojmë, mërqia e metabolizon alkoholin në acetaldehidi, i cili është faktori kryesor në boshtin alkohol kancer. Veçanërisht për kancerin e zorës, kanceri i gjirit dhe 7 kancerat më të rrezikshëm. Sepse janë tre enzima të cilët e ngjisin këtë konvertim në element kancerogjen këtë lloj alkooli. Jo më kot 800.000 njerëz në vit i shtohen personave me kancer vetëm nga konsumimi i alkoolit në botë. Agjencia ndërkombëtare kundër kancerit dhe kërkimit të kancerit e ka vulosur si përbërës kancerogjen në grupin numër 1 problemin e konsumimit të alkoolit. E dyta, asnjë sasi e vogël e alkoolit nuk mund të jetë shëndetshme, sepse si pas Oxfordit, 1 në 20 vdekje vinë si pasojë konsumimit të alkoolit të moderuar. Madje dhe shumë studime më parë, edhe pse mjekët kanë thënë apo i kanë deklaruar pacientëve që duhet konsumojnë në një gotë, ne kemi fakte të qarta në studime. 27% të kancerave të gratë vinë si pasojë konsumimit të alkoolit në jetën e tyre. Dhe 19% e kancereve të burrave vinë si pasojë përsëri këto e faktorit të alkoolit. Shikojmë një studim në 2018 që u bën në Francë. Personat që konsumonin alkool, sa do sasi të vogël kishin probleme me memorien, humnin kontrollet e emocioneve, goditi qëndra e trurit që ka lidhje me temperaturën e trupit tonë, me ritmin e zemrës, me nivelin e vetdijes, sepse u pa që alkooli është një çrregullator motorik dhe në aspektin e vendimarrjeve që ne marrim. Dhe duke, çfarë bën? Afekton lobin frontal në tru, madje ka ndikim deri tek hormonet e emocionet tona, shkakton atrofi brenda trurit, pirje alkoolit, dhe sepse dëmton madje edhe metabolizmin e glukozës në organizëm, që bëhet shkak që një pjesë e mineraleve, vitaminave mos përthithen, sidomos vitamina B që është shumë e rëndësishme në këtë rast. Dhe jam identifikuar 23 rishikime sistemike studimore të cilët e vërtetojnë këtë. Pra, po ti flasim me të drejtim, ne e shikojmë që ai është një nga faktorët kryesorë të kancerit të pankreasit, sepse ka edhe kancerit gjirit. Po dhe kancerat e tjerë që unë thash, po këtyre dy kryesisht tre, bashkë me kancerin e zorës, sepse shtyp sintezën e estrogjenit të gratë. Dhe jo më kot në një studim në Angli, ku morën pjesë 28.000 gra, për çdo 10 gram alkool, rritej 10% mundësia për të sëmurur me kancer, dhe 34 sëmundje më pas menopauzës. Pra, edhe programi toksikologjisë departamentin e shtetit bashkuar të Amerikës e ka parë që e ka certifikuar alkoolin si një kancerogjen. Dhe ne kemi vetëm për zorën, kancerin e zorës kemi 57 studime. Dhe njerëzit tonë në rregull nuk ka probleme. Le të konsumojmë pak, por jo, sepse edhe studimi i infermierëve të Harvardit pa që në 2015 që edhe konsumimi i një lugë çaji alkool i mbajtur në gojë 5 sekonda edhe si kur të përshtyhet, ka përqëndrime kancerogjene. Pra mos përdoret fare, se ata që konsumojnë dhe në ndjekin duan një informacion të tjetë.
Po është të thuash tani un po ha një patatin çerekun patatinës. As rall, as një herë në javë, as pak. Po fare më është është kancerogjen, është hyrë të kancerogjenët. Paradoksi francez zonjë nderuar ka rënë. Personi një nga studiosit kryesor të paradoksit francez para sa kohësh është ballafaquar me 145 akuza, sepse rreth viteve 1180 sa 1992 u holl ideja që në Francë njerëzit që jetonin më gjatë kishin probleme me gjithë hanin ndyrna edhe jo shumë të shëndeshme, e kishin nga aspekti verës. Ishin ca studime që janë bërë në përgjithësi dhe nuk jam parë në detaje. Dhe gradualisht këto studime janë hedhur poshtë më sot. Pra, duhet të kuptojmë që shiko sa çfarë kemi nga studime sot. 45% të kancerit të zgavrës gojës apo 25% të kancerit të laringitit vin si pasojë alkoolit. 8% vin nga e kancerave të ezofagut vin nga alkooli. Mbi 12% të kancerave të mëlçisë vin nga alkooli. Po, un kam janë çartësuar sot. Kemi vetëm mos harrojmë një gjë. Mos harrojmë një gjë. Po problematika sociale që lidhet me alkoolin. Padyshim, janë a e kemi parë që 60% sipas studimeve të përdhunimeve, të problemeve sociale, të rrajeve në familje dhe të vetvrasjeve vin si pasojë konsumimit të alkoolit. Kjo është patjetër. 50% të sulmeve seksuale vin si pasojë alkoolit dhe 40% e aksidenteve automobilistike dhe humbjes së jetës vin si pasojë alkoolit. Atë ku është mina e alkoolit? Un kam një pyetje dhe kam vetëm 2 minuta kohë, po nuk e di a do kesh kohë për të më dhënë përgjigjen. A ka një mënyrë për ata persona që duan të pastrojnë organizmin, të detoksifikojnë trupin nga alkooli? Ka disa mënyra që mund t'i themi për 2 minuta? 12 protokolle naturopatike ekzistojnë për pastrimin e mëlçisë, midis të tyrave 4 janë vetëm për problemet e alkoolit. Kështu që mund të bëhet një program naturopatik i gëshetuar nëpërmjet ushqimit, disa lëngjeve bimore, disa lëngjeve jeshile, disa çajrave, disa algave të detit, të cilat janë shumë thelpsore, duke filluar nga spirulina, alfalfa apo klorela, varet çfarë mund të marrin, nga lakrat, lëngjet e lakrave jeshile, rukolat apo nga brokoli, lëngjet e tyre, dhe niveli i lartë i sasisë të marrë nga disa elementë ose që nga gjëmbi i gomarit, shafrani, gingeri, koenzima Q10, kolina apo lule radhiqe, aq të tjera shumë. Pra është një protokoll shumë i gjatë që duhet ndjekur nëpërmjet lëngjeve, gëshëtimit lëngjeve, disa çajrave, ushqimit dhe bimbe, që të bëhet një pastrim i mirë që mos kemi ose personat që kanë arritur në ciroz ose kanë arritur në dhjamosjen e mëlçisë, kanë protokolle të ndryshme. Pra në ndjekje tyre. Po duhet bisedoj me dikë që ti ndjekë sepse janë shumë të detajuara dhe nuk mund t'i themi specifike për problemet dhe efektet që kalon alkooli, padyshim. Unë falenderoj shumë, e di që informacionet janë e tua, janë një enciklopedi, na duhen shumë minuta për t'i trajtuar, por me sa mundemi t'i japim aq këshilla të vlefshme për shikuesit tanë. Uroj një ditë të këndshme, të bukur. Faleminderit shumë, të përshëndes.